Gjatë këti sezoni ke patur të ftuar noizin dhe stresin. Midis dy reperve, zidha të për të cilin ke më shumë simpati dhe bë një story duke bërë tag për t'ja dëshmuar këtë gjë. Kjo është sfida e parë për ty. Mund t'a bi për të dy? Jo, njërin. Po, duhet të zgjedhësh. Simpati kam për të dy. Jo, njërin. Duhet të zgjedhësh njërin. Po, okej, po zgjedh stresin, se me stresin i kam marrëdhëniet më të shpejta. Duhet të bëj story tani për stresin. Do bësh një story dhe ta thuash këtë gjë që nga noizi dhe ty, ty të kam më shumë. Nuk e di as ti çfarë do të thuash, por ta bësh. Ah, duhet ta them edhe këtë gjë, ha. E marr vetë, e marr. Hajde, kë zgjedh dhe kë pi. Close friends. O streso, të kam shumë gjanë, vlaçko. Bëjt fala noizit. Nuk quet. Nuk qa kje, vla. Quet, o vla. Bëjetat dhe postoje dhe kseje dhe pak se nga kamera që të shojë. A, ma në këshu me dy porta. Me dy porta ju mbaj gjithë ditën unë. Dojtë e njëra njërë të dy të flasim. Nuk të. Stresi. Ka, që të di bëjtë, të di bëjtë, unë. Okej, postojen qik dhe kthe nga kamera që e ke postoja. Duhet tani të postoja? Po, direkt. Dhe kjo, nuk e thënë gjë. Nuk e thënë gjë, është me hile. E kap kamera këtu? E bërë share. E bëra që ma se... E bëri. Kush ishte ajo? Nuk tha në një gjithë madhe, nuk ka nevoj për ka që ovacionë. Pika parë, iku, ja, mbaje se keme pun me atë telefonin tënë nësot.